subscribe kanalin ton për më shumë video. Të mësojmë numrat së bashku. Të vizatojmë numrin 1. Ky është numri 1. Ndërsa ky është numri 2. Të vizatojmë numrin 3. Ky është numri 3. Të vizatojmë numrin 4. Ky është numri 4. Vazhdojmë me numrin tjetër. Të vizatojmë së bashku numrin 5. Ky është numri 5. Ju lumt fëmijë. Vazhdojmë me numrin tjetër. Është numri 6. Pastaj do të vizatojmë numrin 7. Ky është numri 7. Ndërsa tani do të vizatojmë numrin 8. Ky është numri 8. Tani e ka radhën numri 9. Të vizatojmë numrin 9. Ndërsa tani, do të vizatojmë numrin 10. Ky është numri 10. Pastaj, vazhdo numri 11. Ky është numri 11. Pas numrit 11, është numri 12. Kjo, pra është numri 12. Ndërsa tani, do të vizatojmë numrin 13. Numri 13. Pas numri 13, është numri 14. Ky, pra është numri 14.
Tani, do të vizatojmë numrin 15. Ky është numri 15. Pas këti numre, është numri 16. Do të vizatojmë numren 16. Tani, do të vizatojmë numren 17. Ky është numri 17. Pas numri 17, është numri 18. Do të vizatojmë numrin 18. Ndërsa tani, është numri 19. Do të vizatojmë numrin 19. Dhe tani është numri 20. Do të vizatojmë numrin 20. Vazdojmë me numrin 21. Do të vizatojmë numrin 21. Pas këti numri, është numri 22. Do të vizatojmë së bashku numrin 22. Pas numrit 22, është numri 23. Do të vizatojmë së bashku numrin 23. Tani, do të vizatojmë numrin 24. Ndërsa tani, është numri 25. Do të vizatojmë numrin 25. Tani, do të vizatojmë numrin 26. Ndërsa tani, pas numrit 26, është numri 27.
Do të vizatojmë së bashku numrin 27. Ndërsa tani, do të vizatojmë së bashku numrin 28. Numrin 28. Pas numrit 28, është numri 29. Tani, do të vizatojmë së bashku numrin 29. Dhe pas numrit 29, është numri 30. Do të vizatojmë së bashku numrin 30. Dhe për më shumë video, mos harroni të bëni subscribe në kanalin tonë.